We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bring us some figgy pudding, now bring us some figgy pudding, now bring us some figgy pudding and bring it right here. We won't go until we got some, we won't go until we got some, we won't go until we got some, so bring some out here. Good tidings to you wherever you are, good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. E das o babadis um com de tijos no yapi babadis in de fustan fustan ne eles de fustan erranos de fustan babadis e das o babadis um nem nem na golaxe e am da viet verdura um dua e popo. The Zuar Vitinari, the Poo for Leona. Idashu Baba Jus, Unjam Hera Preku, the Zuar Tadami, the Mazal, Personage de Papa Show. The Zuar Vitinari, Unjuami Uina per Vitinari, Duanya Bubu, the Duasumi Uina. Idashu Baba Jus, Unjam Niko. Vitorin tu ani chendo. Tu ani eda tu ni vit santo bar. Me da shmi ni ko. I da shu baba ju. Un yam e kisa sa ini. Un tu a shu bo vitorin. Tit mo se vesh ustani e isu se to anas. Uroi kisu a vitorin. Kisa ini. I da shu baba ju. Un tu a mi. Këtë vit në i dua unë fustanin e Elsës dhe një pako me hot dog të pusëfar Kamila. Unë shumë me Loisa, jam 7 vjetë. Unë për vitër i dua një stopi të madhe plot me kukua të pusëfar të Loisa. I dashur baba gjysh, unë që e molta, të pëllu e përvërat, dua një stopi të madhe kukulash me bari, të përqafoj fët olta. I dashur baba gjysh, unë quem Tina Lika. Për vitin e ri, unë dua një shtëpi kukullash. Këzuar vitin e ri, me dashuri Tina. I dashur baba gjysh, unë jam Anja Gjone. Për vitin e ri, unë dua një liber. Këzuar vitin e ri. I dashur baba gjysh, unë quem Grisa Shehu. Këtë rritëm dua të bëjmë një balerin dhe dua që të mësillësh një palë krapërës me padurim të punë fort Gresa. Shëndetje, unë e Mima Asani, jam 10 vjeç e gjysh. Këtë rritëm unë dua të bëjmë balerin. Për vitin e rritë 2016 unë dua një monopatin me dashuri ima. I dashur baba gjysh, për vitin e rritë 2016 unë dua një libër të rritë Jeronim Stitonit. Dua fort Jeri Sreka. Shumë e bagjysh, për të vit, unë dua një delfin plashi, për e dhejshë ma plëton të shire, në dashuri Prishila. I dashur baba gjysh, për vitin 2016, unë dua një kukull Barbie, të përqafoj Peggy. I dashur baba gjysh, për vitin e ri 2016, dua të mësedhësh në liber, të putë bërë të juna asmanë. I dashur baba gjysh, baba gjysh, unë dhe Eshli, Eshli, të urojmë gëzuar vitin e ri. Ne të dyja duam një kuku edhe ato gjërat e parukeris. Të urojmë gëzuar vitin e ri, të puthim fort. I
Dashur Babagjysh. Ne jemi grupi madh i Shekde Studio. Unë jam Esjona, këtë vit të ri dua që të ndihmosh të kemi rezultate sa më të mira në mësime. Unë jam Enzo, dëshiroj që viti 2016 të jetë një vit i lumtur për të gjithë njerëzit që unë dua më shumë. Unë jam Dejna Çullaj dhe dua që 2016 të ma bësh vitin më të lumtur dhe më të gëzueshëm, vetëm për mua, por Unë jam Zorzina, dëshiroj që këtë vit të kemi sa më shumë shkaqe dhe koncerte me Shekde Studio. Juroj të gjithë të gëzuar vitin e ri dhe krishtlindjet me dashurinë e Zorzinës. Gëzuar dhe të futi fort. Gëzuar vitin e ri! We wish you a Merry Christmas.